Ekziston departamenti antidrog, por e di se ata janë së ngarkuar me çështjet e lëndëve që janë për prokuroria dhe për gjykata. Por duhet të kemi numrin e shtuar të personelit të tillë që do të jenë në pjesën e mbështetëse, duhet të jenë staf civil, cilë duhet të jenë në kufi, duhet të jenë në shkolla, duhet të jenë në ambientet publike dhe duhet të jenë në gjitha hallkat e shoqërisë të shtrim, sepse rreziqet më të mëdha tani sillen rreth shkollave. Rreth institucioneve shkollore. Dhe këtu e kemi atë brengën kryesore, sepse vetëm policia nuk mund të luajë rolin në një mënyrë edhe të ruajtje të rendit edhe qetësisë publike, por nikozisht edhe ndërmarrjes së masave preventive të ndalimit të trafikimit me substanca narkotike. Prandaj, këtu duhet të hartohet një plan gjithë përfshirës, duhet të themelohet një plan kombëtar, sepse është jashtëzakonisht shqetësuese. Ky është një alarm i madh për faktin se nuk e kemi lidhshmërinë në mes shkollave në masën e duhur. Unë nuk mund të them që i falenderoj, i kam përcjellë një pjesë drejtorëve që bojnë përpjekje maksimale për të mbrojtë fëmijët në mënyrë vetanake, si më thon vullnetare. Por nuk kemi një infrastrukturë mbështetëse nga ona e policisë që i ofron shkollës se do t'i ketë inspektor që do të shtrihen dhe ta mbrojnë institucionin, por nikosisht në bashkëpunim edhe me këshillin e prindve, masandej me drejtorinë e shkollës dhe ky projekt duhet të shtrihet duke marë masa preventive, po në të njëjtën kohë duke zhvilluar edhe aktivitete të cilat janë me zhvillimin, majtjen e ligjëratave të ndryshme, majtjen e fushatave sensibilizuese, të cilat janë masa të domosdoshme dhe për t'ju prezentuar fëmijëve se cilat janë dëmet nga substancat narkotike. Fëmijët janë në një mënyrë të inkurajuar ta bëjnë sepse kanë dëgjuar shkollë që e ka provu ky, ka provu edhe ky tjetri, ta provoj edhe unë. Do thotë ti jenë, të jesh ai termi që e quajnë këta kull apo jenë. Ky është rreziku më i madh pa e ditë se pasojat cilat janë. Përveç kësaj, shqetësuese është në bazë të dhënave shkencore që në vendet e rajonit substancat narkotike janë të kombinuara. Sikur me thonë heroina, kokaina dhe gjitha këto substancat narkotike, që nuk janë edhe, me thonë, originale, që janë dëmtuese shumë të mëdha të shëndetit. Shumë dëmtuese të mëdha të shëndetit. Prandaj, duhet të javojmë një kufi kësaj çështje, kësaj dukurie negative, edhe askush nuk vjen neve për të na mbrojtur nëse neve nuk e mbrojmë vetveten.